Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Kombinoni kosin me sodën e bukës dhe kuroni këto sëmundje që prekin pjesën më të madhe të shqiptarve. Konsumi i rregullt i kosit ul presionin e lartë të gjakut. Ky produkt është i pasur me kalcium dhe bakterie të dobishme, të cilat krijojnë një ekuilibër dhe harmoni të përsosur në trup. Kosi forcon kockat, ndërsa ndihmon në uljen e simptomave të stresit dhe depresionit. Ky produkt qumshti duhet jetë pjesë e dietës suaj ditore, pasi forcon sistemin imunitar dhe ruan shëndetin e zemrës. Konsumimi i rregullt i kosit ul presionin e lartë të gjakut. Vetëm 170 ml kos në ditë ul presionin e gjakut me 31%. Gjithashtu, debatet janë ngritur mbi karakteristikat e niveleve të lartë të glukozës në gjak dhe rolit të kosit në organizmin tuaj. Glukoza është elbësore për prodhimin e energjive dhe funksionin e çdo qelize të trupit të njeriu. Ekzistojnë dy lloje kryesore të diabetit, diabeti tipit 1 dhe diabeti tipit 2. Diabeti tipit 1 njihet gjithashtu si diabeti varur nga insulina. Njerëzit me diabet duhet të ndryshojnë në mënyrë të kënaqshme edhe dietën e tyre ushqimore dhe të shikojnë peshën e tyre. Në rekomandimet e tjera këta njerëz këshillohet të fillojnë çdo ditë edhe aktivitete fizike të moderuara. Grumbullimi i dhjamit nën lëkuror dëmton ndjeshëm veprimin e insulinës. Diabeti tipi 2 njihet gjithashtu si një diabet i sheqerit i pavarur nga insulina. Sëmundja prek kryesisht të moshuarit, por vitet e fundit është vërejtur te burra dhe gratë e reja, madje edhe tek fëmijët prania e kësaj sëmundje. Simptomat karakteristike të saj janë entje e tepruar, urinim i shpesht, ndjenjë vazhdueshme urinimit, shikimi turbullt, tuajtje lëkurës, infeksione të ndryshme, lodhje, neuropati periferike. Për të realizuar këtë recetë të thjeshtë, ju duhen këta përbërës: 250 g kos, një lukë çaje me sodë buke. Pasi siguroni këta përbërës, filloni me përgatitjen e recetës. I përzjeni mirë përbërësit, përbërja dhe gjithashtu do të jetë gati. E konsumoni në mëngjes me stomakun bosh. Terapia në shtëpi kryhet për një muaj. Receta është testuar në shumë njerëz dhe kanë pasur sheqer në gjak dhe janë kënaqur me rezultatet. Nëse tashmë jeni duke marrë ilaçe, këshillohuni me mjekun tuaj përpara se të filloni ilaçin natyral. Nëse jeni intolerant ndaj laktozës, përdorni kos pa laktozë. Në vend të qumshtit të thartë mund të përdorni kefir të thartuar natyrshëm, i cili nuk do të ketë dëme në organizmin tuaj. Kosi është një nga ushqimet që nuk duhet të mungojë kurrë në frigoriferin e një anëvise shqiptare, dhe kjo për shkak të gjitha benefiteve që i ofron për shëndetin tuaj, pasi ofron një larmi të madhe të efekteve që i duhen organizmit tuaj. Shumë anëvisa e zënë në kosin vetëm një herë ose dy herë në ditë për të siguruar që produkt nuk do të mungojë asnjëherë. Kosi është një nga produktet mirëbërëse për të rriturit edhe për fëmijët. Ai prodhohet nga fermentimi i qumshtit dhe është i pasur me proteina, kalcium, vitaminën B6, vitaminën B12, gjithashtu edhe me probiotik, të cilët janë të larmishëm në shëndetin tuaj dhe ofrojnë një mbrojtje më të madhe për të parandaluar një sër problemesh, të cilat i kanosin organizmit tuaj dita ditës dhe madje mund ta rëndojnë atë. Kosi është ideal sepse i bën shumë mirë stomaku tuaj. Kulturat e gjalla të kosi janë efikase kundër konstipacionit, diarez, inflamacionit të zorëve dhe problemeve të zorës së trash. Ky probiotik përforcon imunitetin dhe mbron sistemin, sidomos stomakun, nga infeksionet të ndryshme. Ato janë të mira kundër osteoporozës. Brishtësia e kockave vjen si pasojë ndryshimeve hormonale dhe mungesës së vitaminës D dhe kalciumit. Kosi është i pasur me kalcium dhe konsumimi i rregullt i tij përmirëson strukturën e kockave. Ai ofron shëndet të mirë dhe kundër tensionit të gjakut. Studimet kanë konfirmuar se produktet e bulmetit kanë aftësi në të rregullojnë tensionin e gjakut. Me sasinë e duhur të produkteve me pak yndyrë, rreziku i tensionit të lartë të gjakut bie me 50%. Kosi është ideal për të kufizuar kalori, a i shuan shumë uri dhe neps për ushqime të ëmbla.
Si përthithet, kalciumi nga kosi ndihmon qeliza të yndyrës të ulin prodhimin e kortizolit, ndërkohë që aminoacidet djegin yndyrën e tepër. Ai rekomandohet gjithmonë e më shumë për vlerat për shëndetin tuaj. Ky është një mësh ideal për lëkurën e ndjeshme të bebeve. Ai mund të përdoret për të trajtuar skuqen e lëkurës të shkaktuar nga pelenat. Kosi përmban fosfor, kalium, jod, zinc, vitaminën B5, B12. Kjo fundit është një vitaminë shumë e rëndësishme për ruazat e kuqet e gjakut dhe sistemin nervor. Kur imuniteti është i fortë që mund të mposhtë viruset ose bakteriet, konsumoni 150 deri në 200 gram me kos në ditë për të shpëtuar simptomave të tëftohtit, gripit dhe problemeve të fytit. Ky produkt përgjysmon shanset e shfaqjes së këtyre sëmundjeve. Kosi është një nga kurat më të mira për femrat. Ai përmirëson lëkurën, shtrëngon poret dhe jep lëkurës elasticitet dhe shkëlqim. Kosi është i dobishëm kundër simptomave të plakjes, ankthit dhe gjithashtu shfaqet më shumë te femrat. Kosi është i dobishëm edhe kundër flokëve të thatë dhe të hollë. Ai forcon çdo qimen të flokut dhe pastron skalpin nga zbokthi. Sigurisht që kosi duhet jetë nga ai që përgatitet fare lehtë dhe jo i përpunuar, pasi në këtë rast do të shkaktoj shumë dëme në organizmin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqët e tu. Benefitet dhe vlerat e kosit nuk kanë të mbaruar për shëndetin tuaj. Ato janë vërtet të larmishme, sepse kosi është i pasur me proteina. Proteinat janë përbërësit kryesor që trupi merë në ndërtimin dhe mirëmbajtjen e trupit dhe të gjitha funksioneve metabolike. Kosi është i pasur me proteina edhe një mënyrë e shëndetshme për të marrë proteinat që ju duhet. Kosi pasterizuar është i shëndetshëm. Pasterizimi nuk e dëmton probiotikët ose bakteriet e shëndetshme në kos. Procesi pasterizimit të qumshtit shkatron vetëm patogjenët. Është testuar se bulmeti që vjen nga qumshti pasterizuar nuk ka më shumë bakterie të mira, edhe për më tepër bulmeti i pasterizuar mund të shkaktojë sëmundje. Kosi ju shton buzëqeshje. Ja një fakt tjetër që shumica prej jush nuk e din. Kosi është shumë i mirë për një buzëqeshje të bukur. Pavarësisht përbërjes së sheqerit në kos, ai nuk shkakton kavitete të dhëmbëve. Acidi laktik në kos ndihmon në mbrojtjen e mishrave të dhëmbëve. Kosi në dietën tuaj ndihmon në luftimin e problemeve të ndryshme me dhëmbët, një arsye tjetër për buzëqeshjen më të mirë pas një vakti. Një gotë me kos në darkë mban doktorin larg. Tani që fillon sezoni i griprave dhe të ftohtit, kosi është ilaçi i cili duhet të përfshihet patjetër në shëndetin tuaj. Sipas një studimi të kryer në Universitetin e Vjenës, gratë që hanin një gotë kos çdo ditë kishin qelizat të më aktive dhe më të forta, të cilat nëse mbani mend nga biologjia, luftojnë infeksionet dhe janë një imunitet më i fort. Bakteriet e shëndetshme në kos sinjalizojnë qelizat trupore të përgjithshme për imunitetin, të luftojnë infeksionet. Kosi është perfekt edhe për ata të cilët vuajn nga imuniteti dobët. Kosi është i mirë sepse ul edhe tensionin e gjakut. 70% e njerëzve konsumojnë 2 herë më shumë krip se sa është e rekomanduar. Kripa, sado që i shton shije, gjithashtu mund të shkaktoj edhe shumë probleme në shëndetin tuaj, si që mund t'jenë sëmundjet e veshkave dhe ato të zemrës. Potasiumi i kosit pastron trupin nga sodiumi ose kripra dhe te për ta. Si pas një studimi amerikan, të rriturit të cilët hanë një ose dy porcione me kos me pak yndyrë në ditë, ulin rrezikun e sëmundjeve, sidomos tensionit, me 45%. Kosi është i pasur me kalcium. Kosi është i pasur me kalcium dhe kalciumi është përbërës të kryesor ushqimor për të pasur kocka më të shëndetshme. Për të arsye, kosi është i rëndësishëm për të gjithë fëmijët, kockat e të cilëve janë duke u formuar, por edhe për të rriturit dhe të moshuarit të cilët duhet të kujdesen më shumë që të mirëmbajnë kockat e shëndetshme. Shumica e njerëzve nuk e dinë që kosi i thjesht është i pasur me kalcium se kosi me fruta që mund të gjeni në supermarket. Konsumimi i kosi natyral do të shtojë edhe freskinë e ushqimeve tuaja. Në një paketim të thjesht me 500 gram kos, do të gjeni vitamina dhe minerale të shëndetshme, të njohura si potasiumi, fosfori, jodi, zinku, riboflavin, vitamin B5, B12 e të tjera.
Vitamina B12 sidomos është shumë e rëndësishme në dietën tuaj dhe është një vitamin që gjendet zakonisht te mishi i pulës ose peshku. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.